shtetne. Nëse se ka njohjen i bjen. Nëse nuk e ka njohjen, natyrisht po. Ana thon, nuk kem shtetne. Nëse nuk e ka njohjen reciproke. Vendimi kryesisë thotë. Më shtira ambasada atje? Më thon. Po thu përsëritet ajo e dellit atëherë më shtrim. Se e dhjerë dhjerë ka qenë dashur për Xhani. Veç të matet, ju lutem. Që të kthejmë edhe një herë se ky diskursi që kryetari Avdijiku ka bërë vizite në SBA për të tradhtuar Kosovën, ndaj kujt ka tradhtuar? Se kush e ka thënë? Ka thënë eksponentët e lëvizjes vetëvendosje. Eksponentët e lëvizjes vetëvendosje në studio dhe në komente të ndryshme. Po, më sa citoj me Allahin, më sa citoj militanta, zoti Tahiri. Jo, jo, për fat të mirë, ta kalojmë pak mirë këtë gjë. Takime janë takime zyrtare, në të cilat po ashtu ka kablogramë. Dhe që do të bëhen publike herë davun, dhe na prap do të takohemi dhe do të shohim. Kërkesa themelore e LDK-s në Pentagon ka qenë që baza Bonstil tjetë një baze përhershme, dhe të kemi një marveshë strategjike në fushën e sigurisë me Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Kjo ka qenë kërkesa themelore në Pentagon e liderit Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kërkesa tona të ngjashme kanë qenë në State Department dhe në të gjitha takime tjera me kongresmenet amerikan. Dhe kjo ka qenë baza e krejt takimeve që janë bërë nga kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës në vizitën zyrtare në Shtetet Bashkuara të Amerikës, për çka ka dokumente zyrtare të Shtetit Amerikan për të gjitha këto takime. Okej, okay, prandaj sot nuk mund pranoj diskursin dhe në ato takime është ky qendrim që po themi ne. Po militohet ato të partive vëlla. Jo, jo, nuk po po them qendrimi zyrtar të LDK-s, dhe po them po ato që kanë thënë eksponent deri te tash kanë citat mua atje një militant aty ka thënë që ka shkuar Abdijiku në Amerikë na ka tradhtuar. Jo, jo, kanë thënë faqja me kryeministrin, faqja të ngjashme që mështesin në vizën vetëvendosje. Nëse ata ata pjesë e kundërshtarëve, kundërshtarëve politikë. Nëse tani po po çarçohet diçka zonja Kica apo jo, që LDK nuk e mbështet planin jo, prapë që mbanë dhe s'ka njoje. Unë mendoj që... Po, ja zonja Kica. Fillimisht nuk... Dhe të ndalim konkretisht, tutëm. Fillimisht, jo, nuk